Jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të dytë të programit ton këtu në emisionin e mëngjesit. Ju ftojmë të qëndroni me ne deri në orën 10 ku do jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë, ndërsa tani fokusin duam ta kalojmë tek ata që ndoshta ishin më të diskriminuarit në këtë periudhë pandemisë, ndërsa gjithsecili nga ne filloi aktivitetet e veta jetësore, duket se për artin ka patur një pauzë të vazhdueshme, madje edhe deri në këto momente që flasim. E në fakt Arion, nëse i shohim artistët edhe rrugtimin e tyre në këto 30 vite, le të themi që nu ka qenë fort pozitiv në ndoshta ato të drejtat që me, si tu ashtë drejt në Zotit i takonte. Edhe me shumë pun, jo vetëm nga Zotit, edhe me shumë pun. Dhe në fakt, pikërisht për diskutuar për artistët dhe për të drejtat e tyre, kemi Zotin Rashet Ibrahimi, kreu i sindikat, Reshat, më falni, Ibrahimi, kreu i sindikatës artistëve. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Ju falenderoj shumë. Dhe televizori ju gjithmonë ka qenë dashamirës dhe ka kontributuar të veçantë për artin e kulturën në Shqipëri. Edhe për mua është një kënaqësi që të trajtoj me ju disa problemet shqetësuese që kanë artistët edhe punonjësit e artë kulturës në Shqipëri sot. Se dia e bëm hyrjen ashtu siç duhet, sepse vërtet në 30 vjet artistët kanë qenë, siç ka qenë dhe Shqipëria në tranzicion, ashtu kanë qenë edhe artistët me përmirësime ndoshta të vogla dhe jo fort të dukshme. Ju si e shihni të gjithë situatën? Pikërisht kemi të vërtetë dhe sinqert me publikun, me shikuesit. Dhe në vitin 1993, artistët kanë pas një ligj për cilin u trajtoheshin në mosha shumë të sigurta për profesionin, se që kanë qenë valtarët, balerinit, artistët e cirkut, për cilin gruja dilte 25 vjeç dhe burri 50 vjeç. Të dilin pension 25 vjeç? Vaçazele 25 vjeç ka dalë pension. Dhe në vitin 94, me ligjin e ri të sigurimit shoqërore, në fakt gjithë i futën një thes, në kuptimin figurativ, gjithë fushët e artit dhe gjithë profesionet, edhe i grupuan artistët në grupin e ligjit, për cilin çdo vit u rriste 6 muaj. Domethënë çdo vit 6 muaj. Edhe vite, edhe faktikisht nga 94 deri tani, i bi që burri të dali 63 vjeqe 6 muaj dhe gruja 58 vjeqe. Pra, një valtare, një valerin, një artist e cirku, të dali, të performoj, të shfaqet në skenë, në këto mosha, për cilë nuk nodhën botë. Pra, dhe në jetë për juth, do mënë ishim vlerësuar, sepse ishte zbatur vendimi i vitit 1958 të asaj qeverie, për cilën me grupe ekspertesh, me grupe pune, këshim verifikuar me mjek, me akademik, me profesor, jurist të gjitha, që valtari balerinë dhe 25 vjeqe e kërcen, edhe burri 50 vjeqe shumë kërcen. Nuk kërcen lërë në bikë të moshmo. Në 70 vjeqe, edhe faktikisht sëtë, ne është kërë 70 vjeqe, edhe pikërisht, edhe tashi edhe unë këmë thonë vazhdimisht, edhe studentët të artit po në plakën. Në një kohë që arti është... Sa ka bota aktualisht që po flasin? Bota e ka të ndryshme këto, bota e ka ndryshme, ka shtete që moshën 38-20 vjeqë, merë ato vide të punës edhe jep qeveria ato pension që dërgon e vazhdo, më fjallin, kërësisht për këto moshë, për këto gjeni arti. Dikush e ka 25, pra janë shtete. Dhe ne kemi referuar gjithmonë asaj moshë për cilën kanë qenë deri në sistem në kaluar, por që kanë qenë në rajë. Zotë Reshat, ju lutem, edhe një nga cmim, më shumë si batut, po i bje me këtë loj logike, shdoj 6 muaj, shdoj 6 muaj, nëse nuk preket këtë ligj që dalim pas njësa vitesh të dalim 100 vjeqa ta pension. Shti, jo, është ligji, dhe më thonë, e ka të caktuar ligji, sigurisht që është mjerëtu në vitin 2014, që burët dhe në vitin 2032, do jenë 65 vjeq. Ndërsa gratë, dhe në këtë periudh, do shkenë 65. Mas vitit 2052, pastaj burrat shkojnë 67 e gratë 67. Si me shtigjit jo është mirë të 2014. Pra që do të thotë, maksimum li dhe për ju, më burri më shkojnë 67 vjeç. Por, pikërisht edhe ne përëndaj kemi kërkuar vazhdimisht sindikat, se për dalë direkt në temë. Kemi luftuar edhe fatkesisht, për të them që neve çdo ministri i kulturës, çdo qeveri na ka premtuar për statusin e artistit, që është gjë e rëndësishme. Çfarë përfaqëson statusi i artistit për ne? Statusi i artistit përfaqëson që i jepet artistit disa të drejta, mbi bazën e profesionit që ka, për cilën këto të drejta e bëjnë të mundur figurën, personalitetin, nivelin, performancën e artistit, e kupton që e ndihmojnë në çfarëlosjen e performancës së nivelit artistik. Çdo të thotë ka shumë probleme në shkrimërdhënien e punës, tek titujt, tek orari i punës,
të këto, domethënë, thjesht artisti gjatë punës edhe mund të aksidentohet, pra të ketë shpërblime, edhe nga shpërblime të ndryshme etj. Pra artisti ka të përcaktuar daljen në pension, që ky projekt kemi bërë në si sindikat, po të bëjë statusi artisti 8% të statusit dhe ishte ky projekt drafti për uljen e moshës daljen në pension të disa gjinive të artit që futën profesione të vështira. Edhe kryesisht në këtë status nuk edhe kjo qeveri që me ministrin që Higu, aja tha troshi unë status e vetë, por do bëjmë ullin në moshë të dalin pension për profesionet e vështira. Ne nisim këtë punë që shvili 2015-2016, bashkëpunim me sindikatën, për cilën unë duhet ja them juve që sindikata jonë për çdo kërkesë që bën e bën të argumentuar me grupune, do më argumentojmë shtetin qeverin që e ke, më falin për shprehjen, e ke lokum në gojë. Ta ke bëu gati, dëshirë, e kupton, vetëm dëshirë vullneti jot për ta kryer. Edhe rasti tani ishim që kemi, e kemi bëu gati projekt draftin, i till është vetëm mungon vullneti dëshira. Tani të jemi realist. Vullneti dhe dëshira vetëm kaq mungon? Po tash edhe ç'o themun edhe arsyet të tjera që artistët si kanë para me syrin e vlerësimit, me syrin e respektit, konsideratës, duke vlerësuar artistët si një personitet, si një pasuri që ka këtu kom, se nuk është shkollë të bësh artist. Domethënë artisti ka vlera, e mbi bazën këtyre vlerave edhe kësaj të shikimnie o bërë Shqipëria një orë në botë. Pra ne historikisht ne kemi një çështë më kanë viti 1972 në Francë, deja në Francë për cilën Shqipëria ngjeti ansambli popullor ngjeti flamurin shqiptar. Pra me këtë artist ne numër është i vogël, edhe i popull i vogël, por me një trashëgimni të shkëlqyer kulturore në botë. Edhe çdo qeveri do të kishte zili që të merrte me artin e kulturën, për t'i dhënë mundësi që ato të rrisin nivelin, të rrisin performancën, t'i gjerdhërojmë institucionet e artit kulturës. Sa thash me moshat aktuale, ne po na kthejmë nazi leplesh institucionet e artit, duke dalë gruaja 45 e burri 50 për këto tragjini të artit, do të thotë që artistët shqiptarë më zbredhin e për botë. Cilat gjini edhe njerë që ti theksojnë për cilat... Baltaret, ansambleve, balerinet, operës, edhe artistit e cirkut. Këto janë kategoria e parë. Për cilin ne kemi kërkuar... Dhe cilat fizikisht e kanë të pamundur, kam të të vazhdojnë... Kanë të pamundur, dhe ne kemi... A janë vetë artistët dakord se ndodhë që ndo njëherë ti investon kaq shumë në këtë profesion, sa që kur të vjen mosha 45 të duket veti akoma shumë e re për të dalë në pension, për shembull. Pikërisht, po ndeshim me këtë, se unë këtë projekt drafti që ka përpiluar sindikata me ekspertët e sigurisë shoqërore, me juristë, me presidentët e artit, ta kemi të gatshëm, e kam quar, e kam dhënë artisteve me shpërndarë me qëllim që të kemi një unifikim mendimesh, edhe është kjo që thoni juve. Se shohim veten te kjo çka është shkuar. Është kjo që thoni juve dhe ashtu është. Vjen një moshë për cilën, domthonë, artisti edhe vetë se ndjen e thotë ose dal në pension, jam gati për të ashtu. Por për dalë në skenë, mirë, po tani është problemi që domthonë artist për cilën ne kemi propozuar që janë me emër, janë figurë, kanë kontribute, e kupton, janë personalitet të më fushës atyre, kemi kërkuar që këto mund të marrë me kontratë provizore punën, e kupton, artisti të zgjidhi të vazhdoj punën apo të dalin në pension atë morë të pagë. Pra ti lihet si një opsion. Një opsion, patjetër me qëllim që për të paraqitur edhe këto, më thonë tash kush tash flasi pse nuk janë gjithë artistët njësoj. Ka artistë për cilin janë vlerë pasuri kombëtare që do të rreshat, po a ka interes artistit të dalë në pension sepse pensioni në Shqipëri është çesharak. Pikërisht, falenderoj për pyetjen. Më fal që u ndërpres, nëse një artist merr po ja fuskot sun se disa është rroga, 500.000 lekë në muaj. Në moshën 25 vjeçare, ta gjej veten që 46 do marri 80.000 lekë të vjetra në muaj, ose 120 sa mund të marri një pensionist në thonjza në Shqipëri? Të falenderoj për pyetjen, shumë eksakte, shumë reale. Unë patë një takim para të dy javësh me disa orkestrantë, të shi është situata shumë e vështirë për të komunikuar me orkestrantë të operës, dhe për cilën dolin këto, domethënë na thuj për pensionin. Se të shaktë ulish ato marrin domethënë mbi 650.000 lekë. Edhe duke dalë në pension tash patjetër që nuk e merr këtë shumë. Dhe çka kemi kërkuar tash këtu ne? Ne kemi kërkuar që se ligji aktual është sipas në tre shtyllë të ligjit. Domethënë është punë vitësia, kontributi, e kupton? Edhe domthon edhe vetë vjetësia në profesion. Pra janë ky ligj tash e kupton ka këtë që për shembull deri vitin 94 ka një koeficient për pagat që janë marrë bruto para këtij viti.
më zvitit 94, kjo sistem që është ashtu, ka koeficientet çdo vit, edhe mlidhet shuma gjithë viteve, edhe mbi bazën e vetësisë dele pensioni. Pensioni, sa mund të jetë pensioni i një 45 vjeçari që ka kontribuar në ardhmën e Shqipërisë? Pikërisht, mund i shkoj apo s'shkoj këtë 300.000 lekë, 320.000 lekë, sipas llogarit që kam bënë, është akoma gabim. Çka kemi kërkuar tani ne? Kemi kërkuar që të ketë pension suplimentar. Kjo është gjithë themra akilit e këtij projekti ton. Me qëllim që artistët marrin dy pensione. Edhe kemi kërkuar që një koeficient veçanë për shembull për ligjin që u bë për pension suplimentar të minatorëve, të metalurgëve, të naftarëve, është thënë aty në ligj, për cilën është i gatshëm, edhe ne për ne kemi si projekt ku afrohemi me ato, që 1% për çdo vit pune, vitërsi pune në profesion, ketë domthonë, nëse ke për 25 vjet, për 1% i thon 25 vjet pension suplimentar. Ne kemi kërkuar tash me qëllim që artistët të dalin pension dinitus, kemi kërkuar që ky koeficient të jetë 2.5. Çfarë do të thotë kjo? 2.5% për çdo vit vitësie. Nëse një artist për shembull i kategorisë parë, që valtare, balerine, artisti cirku, gryhet del 45 vjeç, nga këto 34 me kontribut të 35 vjet, 34 profesionit, i thonë avërsisht 22 vjet në profesion. Baleti balerine me këtë moshë. Dhe 2.5% për çdo vit për 22 vjet i thonë avërsisht ke 55% të pagës të pensionit plot pleqërisë, që do të thotë nëse i ka dalë pensionin 300 55% të gjysmës, 150, 170. Pra prej 125, kupton, 300 shkop pensionin mbi 450.000 lekë ky shtek. Dhe ky është gjithë problemi që ne edhe po mundohemi që ta realizojmë këtë, mbasi qetësojmë artistët, dhe është ajo që thatë ju që artistët nuk duhen para paga tash. A mendoni që për shembull një veprim i tillë, pra duke dalë në pension kaq herët në moshën 45 dhe 50 vjeçare, do sillte ndoshta edhe një rifreskim dhe ndoshta hapësira të reja për artistët të rinj? Pa diskutim. Pa diskutim, unë kam thënë vazhdimisht atë edhe përsërisht që reforma në këtë pensioneve të artistëve do të jetë reformë më thellë në institucionet e artit dhe kulturës, ose të japim mundësi aty artistëve që merren Akademinë e Arteve ose artistëve që shëtisin nëpër botë që të kthehen në Shqipëri. Dhe këto janë politikat e qeverisë për artin dhe kulturën, që ato artistë që janë figurë personalitetet që në profesionin e Shqipërinë, me mundësit, me vlerësimin që mund të bëjë qeveria, ta mund të rikthehen përsëri, plus edhe ato artistë të ri të futen në punë, duke shpresuar se kanë pagë dinjitoze, kanë kushte pune normale, dhe pse duhet të shëtisin në produkte e botës artistës shqiptar. Numri është shumë i vogël. Tani ku është problemi këtu se do të zgjatim me çiklidhe me këtë falje bilës? Po, atë do thë, sa i mundshëm është që të vijohet me te me pikërisht ti tash ne kemi pse kemi marrën të minatorët që punojnë në tokë kanë 1% të koeficient. Ne kemi kërkuar 2.5%. Edhe qeveria do thotë nuk ta japim këtë punë pikëse. Ne kemi argumentuar në këtë mënyrë të. Edhe kemi drejt, sipas mendimit tim. Sepse Instituti i Sigurisë Shoqërore për naftarët, minatorët, edhe metalurgët trajton mbi 23.400 punojës të minjerëve. 23.400 trajton në përmjet. Po ta shikoni, po ti shikoni gazetët, ato çdo ditë japin numrin e punojësve të minjerëve, të metalurgëve që Instituti i Sigurisë Shoqërore i merr me llogaritë që në gazetë. Këtë muaj kaq vete, këtë muaj kaq vete sipas rrethëve. Pra 23.400. Nësa ne kemi thonë, edhe është në basë studimin që kënë bërë, që kjo është në të tretë qesharaka që kjo e them, që në vitin e parë dëzbatimit të këti ligji kur të miratohet, më ndalim pension 22 dhe 23 artistë vitin e parë. Qëfar fature ka tani qeveria, mi qëtemi, fër të mos realizuar... 23.400 me 22. Në vitin e dytë dëzbatimit të këti ligjit, më ndalim 14 dhe 15 persona në pension artistë. Pra bëhet fjalë gjithmonë për një numër të Për një numër që është rak për 90%, një numër që është rak që domthonë mungon vetëm ajo. Shpresoj të jemi realistë, kjo zëvendës ministra e kulturës që ne kemi komunikim bashkëpunim me ata, ajo është konstatuar me kënaqësi që ka vullnetin, ajo më duket se është artistë vet. Ka vullnetin për të marrë me këtë punë edhe shpresoj që pa me luftën sindikatës, me luftën artistëve që se ka shumë rëndësi ky koeficienti për pension. Do të kërkohet ulja e moshës së pensionit vetëm për këto tre kategori, apo edhe për pjesën tjetër të artistëve? Ne kemi të shikë se po, të kuptova shumë drejt. E kemi edhe në projekt, është e kemi vlerësuar si kategorinë e dytë, koristët, solistët, edhe orkestrantët e frymës. Pra koristët e operës, solistët e operës të ansambleve, edhe orkestrantët e frymës,
operas të RTS-s, të orkestre filmore të ushtrisë, këtë kemi përmbledhur gjithë këtu. Kemi propozuar që 55 gradë dhe 60 vjeç burrat. Duke pas parasysh që 3/4 e 35 viteve që kërkojmë ne, të jetë në profesion. Edhe 60 burrat, po të njëtin 3/4, i thonë avarësisht që ishte 60 vjet, domthonë vitesi në profesion, se ka rëndësi kjo. Edhe tani në patjetër që kemi hasur dhe hasim veshësi lidhë me këtë mosh, të ka të kësaj kategorie, sepse ka korist, ka solist për cilë e ndinë vetën, është e që thatë ju që e ndinë vetën ta, bëjnë edhe për shemëll krasime me shumë personitete, figurë artistike të botës, si vazhdojnë të kënojnë deri në 70-75 vjetë që është tek. Por ne kemi për të amortizuar këtë faknajsi që mund të ketë, kemi kërkuar që ato artistë për cilën, para që jesin famja fizike, estetik, bukurin, së skena, do njës të bukur, një që në gota treje, që në treje, burët, të më guptan edhe për nivel të lartë, performancë artistike të lartë, pa tjetër që këto me kontrata pune provizore. Këtë në sinë që... Si në rastin e partë, të këtë kontrata speciale. Pune, pra, ato që janë të më, se më fundë nuk janë artistë, njësë e gjithë, dikush ka një performancë nivel tjetër që ka bëhe emër. Pra të këtë ndalimi në disë artistë. Kështu që tani është problemi që sa do të arrim për këtë... Sa mendoni se do të arrini, në fakt? Pa, besim plot jeni... Kemi të shqitë besimin e kom këtë ratë, sepse ne kanë gënyrë, ne kanë mështurë, ka 20 vetë lidhë me këto kërkesët tonë. Në është të karë kohë të shqitë, nuk e di kërë qeveri të shqitë thotë që mërë në këtime dhe dhe da kalim. Ne kemi kërkuar si sindikat që ta shtymi qikëte për një periud dytë, edhe këte projekte u do të qëretje, vetë në momentin që do marë mendimin unifikuar të artisteve. Mësë më thonë artistin ne, se ne jemi sindikat demokratik, është që e bëjmë të qartë, sinqertë, edhe të mësë të ketë ankesa mbrapa. E thejmë e ko kemi, jep një mendimin tuje, por atë mendimin do të jenë të unifikuar që do të thotë. Nëse në grupin shënë këkoriste që jenë 35 veta, gradë burë, këkoriste do orëpës, 25-30 thonë që dungë të moshë, edhe 4-5 dalin, nuk kemi dëkord pa tjetër që demokratia është numër. Shumica fiton edhe këta spejnë do të qimë projektin edhe do të qimë projektin në ministri në momentin që do bëjmë thjeshtë marrën e mendimeve që mund të shtëm një ditë që më bradim mendime që mund të kemi. Në këta projekt është futën një koeficient shumë rëndësishëm, do të shpjegojte, sepse kemi kërkuar që për valtarët dhe balerinit artistës që dalin 25 vjeç. Mirë po, të ketë 35 vjetë vetërsi. Kjo nuk arrijet sepse nuk arrijet si ashtu, për kemi kërkuar që kemi kërkuar një koeficient, një vit pune të konvertohet me një vit dëgjës. Pra që do të thotë, nësa ka 22 vjetë në profesion, me ishtohet gjys me e thonë 11 vjetë, 12 vjetë atë arrijet në vitërsia 35 vjetë në vëbazë të koeficient. Pra se së të dalë një vëgarit, po? Kjo koeficient është në grupin e punës, në njëtën, Ministrinë në vidin 15-16, u miratuat e nga Ministrinë. Zotire Shat, a do të ndimoj këj loj sistemi dhe kjo loj, le të themi, meritokracie në lidhe dhe me pensionet për të afruar të rinë në këtë profesion, se me sa shohë dhe me sa di, nuk është një profesion më dhe aqë i pëlqyër i të bërit artë në Shqipëri, pra i shkosa nuk përkthet në të ardhura. Madi ata që janë shumë të mirë të ndojnë të ikin jashtë, nuk është kjo kanë tendencën të rinë. Sepse në rrasë të këtë trashikimi kulturarë ka arë dhe tani në bazë në këtëre artistëve të mrekullueshëm që ka prodhuar Shqipëri e vazhdan të prodhoj. Edhe kemi rritë në këtë nivele, gjendje aktuale, e qeverit aktuale, edhe e tjetëra që ka qenë pamërsi se bëjmë rritin e rogëve, në kohën e qeverisë Berisha, nuk duhet më huar. Edhe nga 8 vjetë e këtej, nuk janë respektuar, nuk janë vlerësuar artistat, edhe i kanë prej edhe moralisht se kusht të pyt njëri, kusht të dëgjo njëri. Por e qëfërëzën artistin vetën kur ke fushatë, për dalë me artistin aty për të folur, për të mushmenin poblë, për votat, e përdojnë artistin në këtë mënyrë. E kur vje puna nuk kontribuar për to, kjo është fyrje. Edhe, unë ja ka më thirë artistëve. Kjo është diçka individuale, personale, por nuk dua që artistat të përdojnë. Të përdojnë, të përdojnë, kur ja ke plotësuar, këto që themi ne. Me paga, me pensione, me kushte pune, me tituj, që tituj që jepen edukarata që jepë presidenti, jepen akome si mas sistemi të kalur me të sop letra, jepë së dhimi kapitalizm, ato duhet shëqyron me efekte financiare.
Nëse dikush një shtrim madh për shembull, do të thonë do të merret do të marrin titullin deklaratë tyje dhe çfarë fitoi artisti? Një pension, një pagë. Akoma si në kohën e sistemit të kaluar kemi kërkuar që këto shoqëra me efekte financiare që ta ndihet artisti atë kodim, por njëkohësisht jep është shembull për ata artistë tjerë që thotë që prit impenjojmë dhe unë. Si impenjojmë dhe unë, të kemë dhe unë të tillë nivele për performansë të të fitoj dhe atë. Pra, në këta aspekt, dhe unë, janë shumë brapa. Edhe, me dhimshme është prapë kjo që pa të them, që në vitin 2019, për Ministri e Qeveria rriti rrogat për gjithë fushet e ekonomisë, artin dhe kulturën, asë si lek. Ta një në vitin 2021, ka është angazhuar që të rrisë rrogat e mjekëve, të mësuseve, 20-30% nuk e di, dhe për artin e kulturën, asë që bëhet fjallë fare. Ne shpresojmë që kjo që të ndryshoj, ne jemi në një farë forme me ju dhe me idejnë që arti duhet vlerësuar, duhet rivlerësuar madje, dhe duhet dhe një shkëlqim tjetër, që do mos të artistëve, me të drejtë ju thate edhe në fillim të bisedës, që me ta ne mburemi. Shumë faleminderit që ishit këtu me ne, shumë faleminderit për këtë bisedë dhe shpresojmë që me vërtet këtë draft të aprovoj. Ju faleminderit shumë dhe që më dhëtë në mundësin për të shprehur këto mendime në lidhe me shqetësime dhe problemet të artistëve dhe punësarë të kulturës të gjithë Shqipërisë. Ju faleminderit edhe ju. Faleminderit edhe juve. Ne në këto çaste do të shkojmë në pak muzikë, në pak publicitet për të rikthyer në pjesën tonë të radhës ku vëmendjen nga arti do ta kthejmë tek sporti, tek një shqiptare e cila bën shumë sukses në Itali.